Ish kryeministri Sali Berisha nga dita në ditë duket se po jep sinjale se nuk do të jetë largë dita e përballjes me drejtësinë. Në SPAK janë disa dosje kundër tij dhe po ashtu të rrezikuar janë fëmijët e tij. Në një emision televiziv Berisha u pyet nëse i druhet aksioni të SPAK ndaj tij, por edhe fëmijëve të tij. Berisha ka marrë në mbrojtje Shkëlzenin dhe Argitën duke deklaruar se mban ai përgjegjësinë se kanë kryer shkelje kur ai ishte në pushtet. E kam theksuar dhe theksoj, e kam ftuar dhe ftoj të shqyrtoj çdo akt, çdo firmë, çdo vendim të Berishës nga 90-ta deri sot. Unë jam politikani i vetëm në Shqipëri që keni dëgjuar të them që mbaj përgjegjësit plot për fëmijët e mi. Fëmijët e mi janë martuar, mund thoja që ata janë punën e tyre, unë në punën time. E kam thënë që mbaj përgjegjësit plot për çdo shkelje të interesit publik që ata kanë bërë gjatë kohës që unë kam qenë në pushtet, thot Berisha. Por deklarata e tij duket sikur është edhe një ftesë pazari për SPAK-un. Mosvall Berisha po kërkon të tregojë se është gati të shkojë në burg në vend të fëmijëve të tij. Për Shkëlzenin SPAK po eton ngërdecin dhe është në telashe. Sa i takon vajzës, i rrezikuar është burri i saj te kompleksi Partizani. Berisha doli garant se nëse ata kanë vjedhur miliona do e mbaj ai përgjegjësinë, pra është gati ta bëj ai burgun. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.